Virusi respirator RSV shfaq klinika më të rënda tek fëmijët deri në 1 vjeç, por Instituti i Shëndetit Publik sqaron se në Shqipëri ende nuk është konfirmuar asnjë rast i tillë. Epidemiologu Artan Simaku thotë se aktualisht po qarkullojnë edhe COVID edhe gripi tipit A. Ky virus prek foshnjët disa muajsh deri në 1 vjeç, të cilat kanë një klinik pak më të rëndë se sa gripi. Pra është shumë ngjashme me gripin. Po shenjat klinike janë pak më të theksuara se sa gripi. Momentalisht, në Shqipëri nuk është evidentuar qarkullimi, sepse bizotron gripi, si që tam, në të gjithë, kryesisht në moshën pediatrike dhe në fëmijët e vegjil, pra disa muajsh. Duke u nisur nga vitet e tjera, kulmi për hapjes e gripit pritet të jetë në fund të muajt janar. Vërejt një shtimi qarkullimit të gripit dhe jemi pothuajse në nivellet e para pandemisë. Dhe ky trend, pra i numrit të rasteve, parashikohet në rritje në javët në vijim. Nga eksperienca viteve të kaluara, piku i qarkullimit të gripit arrihet në fund të muajit janar dhe në fillim të muajit shkurt. Megjithse me raste të pakta, COVID-i vijon të qarkulloj dhe ekspertët thonë se duhet të mësohemi të bashkëjetojmë me të.